Maestron e krahasojnë me ikonat e yjeve botëror, si më bën aktori i Shqipërisë dhe si Berlini i aktorit tek seriali më i ndjekur La Casa de Papel. Mr. Bean dhe Berlini pa diskutim janë dy ndër aktorët më të ndjekur, të dashur për të gjitha moshat. Dhe jo vetëm kaq, por po të shihni disa prej mimikave të tij, sigurisht që ju jep më një herë këto ngjasime.